kategorizimi si njësitë veçanta dhe përfshirja në listën e ekspertëve. Rrezikshmëria të caktohet në 50% të pagës bazë dhe shtesa për kushte specifike të punës. Njësia speciale intervenuese e policisë nuk do zmbrapset nga kërkesat e saj. Kjo njësi elitare të martën do të protestoj përsëri para qeverisë me kërkesa të njëjta. Vetë se kësaj herë ajo ka thirrur edhe njësitë të tjera për t'ju bashkuar, ndonëse nuk dihet nëse thirrjes së saj do t'i përgjigjen edhe të tjerët. Sidoqoftë që kërkesat e saj të plotësohen, do duhet me do e mos të ndryshohet ligji për paga në sektorin publik me gjithë shtojcën përcjellse. Për shtojca do të të fupët kategorizimi i pozitave në tek zyrtarët publik, për tek të të zyrtarët dhe pozitat, të gjitha pozitat që morin pagë nga buxheti i Kosovës, do të thotë është pjesë përbërëseve të ligjit për pagat. Kështu që në mënyrë që kjo shtojcë të plotësohet apo të ndryshohet, atëherë do të nënkuptonte që duhet të plotësohet të ndryshohet edhe vetë ligji për pagat. Kërkesa bazë e kësaj njësie është kategorizimi si njësi e veçantë dhe përfshirja në listën e ekspertëve, që rrjedhimisht do të kishte koeficientin e pagës më të lartë. Janë një kategori e pozitave ekspertë, të cilët janë, do të thotë, në institucione të ndryshme si në OSHP, prokurori speciale apo pozitat e tjera, të cilat kanë trajtim më të mirë dhe koeficientin të cilëve do të thotë kalon prej 9-ve. Me një koeficient të tillë prej 9.4, i bie që një zyrtar policor i kësaj njësie të merrte 987 euro pagë bazë. E nëse do t'i paguaj edhe rrezikshmëria siç po kërkon njësia, prej 50% të pagës bazë, i bie që një zyrtar policor i njësisë speciale të merrte pagë 1480 euro. Mirë po, me ligjin e ri, shtesa për kushte specifike ku hyn edhe rrezikshmëria nuk mund të jetë më e lartë se 1% e fondeve totale të përdorura nga organizata buxhetore për pagën bazë të zyrtarëve publik të organizatës buxhetore në një vit financiar. Kësisoj i bie që nga buxheti prej rreth 84 milion eurosh për policinë e Kosovës, vetëm 840.000 euro të jenë për shtesa për kushte specifike të punës. Megjithatë, qeveria, të paktën në një javë nga protesta e parë, nuk i mori parasysh kërkesat e kësaj njësie policore.